Ogi mos u mërziti, radiologu i jep lajmin e keq Ogerta Manastirliut. Radiologu Renato Osmenaj ka deklaruar se të dy skenarët e QSUT-s janë prishur. Osmenaj ironizon me ministren Ogerta Manastirliut, cilën e quan shkurt Ogi, që pret vaksinat në rina sa herë që vinë, ndërkohë që një gjë kaq bazike si skanerat nuk shqetësohet askush. Ogi, të dy skanerat e spitalit urgjensës e që sotës janë prishur, mos u mërziti, prit vaksinat në rinas, shkruan ai.